Rrënjët thellë në gjakun e derdhur për liri. Faleminderit shumë, zonja Presidente! Me kohën dhe praninë e tij na ka nderuar sot edhe Kryeministri i Republikës së Shqipërisë, zoti Edi Rama, të cilin e ftoj me shumë kënaqësi të marrë fjalën. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se ju gjeta. Ftesën për të marrë pjesë në prezantimin e këtij libri e mora nga profesor Ahmeti përpara se sa të merrnim lajmin e zymtë nga tribunali në Hagë mbi kërkesën absurde të prokurorëve për të dënuar 45 vjet çdo njërin prej katër udhëheqësve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Dhe për hir të vërtetës e pata vështirë që të mund të shkruaj një fjalë nga fillimi në fund, sepse përballë një situate të tillë, fjalët nuk janë aspak të lehta për t'u gjetur. Ndërkohë që ndër disa mendime që besoj mund të vlejnë të ndahen me ju këtu, i pari ishte mendimi se kush është sot në të njëjtën godinë pothuajse që vuan dënim pas vendimit të Gjykatës Ndërkombëtare. Sot të dënuar nga ajo gjykatë, ose më saktë nga drejtësia ndërkombëtare, janë Radovan Karaxhiçi, i cili u dënua me burgim të përjetshëm për një epokë të tërë terrori dhe spastrimi. Ratko Mladiçi, i cili u dënua po ashtu me burgim të përjetshëm si fytyra e makinerisë së shfarosjes dhe autori i damkosur botërisht i masakrës së 8000 njerëzve të pafajshëm në Srebrenicë. Një farë Stanislav Galic, i cili u dënua po ashtu me burgim të përjetshëm për terrorin e snajperëve që shënjestruan fëmijë dhe gra si të ishte një safari njerëzor. Një farë Milan Lukic, i dënuar në përjetësi për krime që lënë pa fjalë dhe fjalorin e më të keqes, dikush që lidhte njerëz të gjallë dhe i hidhte në lumë duke kundruar me kënaqësi se si përpëliteshin dhe mbyteshin. Dhe tre autorë të tjerë përdhunimesh, vrasjesh, krimesh nga më makabret. Tani, sipas kërkesës së prokurorisë së tribunalit në Hagë, këtyre dënuarve, Do t'u shtohen edhe katër të tjerë në anën tjetër të barrikadës. Ndërkohë që prokuroria nuk pati kapacitetin të provojë asgjë të ngjashme, sepse nuk ka asgjë të ngjashme në aktivitetin e katër udhëheqësve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Nuk ka asnjë lidhje aktiviteti i tyre dhe i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës me terrorin mbi popullsinë civile, me spastrimin etnik, me varret masive të njerëzve të pafajshëm, me shënjestrimin e fëmijëve dhe të grave nga snajperët e vendosur aty me këtë qëllim apo me përdhunime, me vrasje, me mbytje njerëzish në lumë. Asgjë. Ata katër burra nuk u armatosën për të ndërtuar një politikë shfarosje, po u armatosën kundër një politike shfarosje. Ata nuk u armatosën për të imponuar sundimin e tyre në një territor të huaj, por u armatosën për të hequr qafe sundimin e të huajve në tokën e tyre. Dhe fakti, faktikisht, ata vetë me dorën e tyre e votuan në Parlamentin e Kosovës një gjykatë e cila në letër është një gjykatë e Kosovës. Nuk është një gjykatë për të vendosur në bankën e të akuzuarve Kosovën. Dhe faktikisht sot jemi në kushtet kur ka marrë formë thuajse përfundimtare, pasi fjalën e fundit e ka sigurisht gjykata. Na jep një panoramë të lezetshme për ta hap. Shumë. Na jep një panoramë të lezetshme për ta hallexhi. Jetësimi i të cilit ka nisur me raportin famëkeq të Dick Martit që mos gjetë kurrë prehje aty ku është, për trafikim të organeve nga udhëheqja e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Dhe ai plan është shtyrë përpara nga përfaqësuesit e Vladimir Putinit në Këshillin e Evropës. Dhe më tutje është ngritur mbi një rezolutë të Këshillit të Evropës, të cilën sot e gjithë ditën për turpin e vet Këshilli i Evropës nuk gjen kurajon ta rishikojë, pasi asnjë lloj trafiku organesh nuk është provuar në asnjë formë. Dhe pastaj ai plan ka vazhduar më tej me një gjykatë, një proces që ka marrë jetë në ditën kur presidenti i Republikës së Kosovës ishte nisur për në Washington. Dhe është kthyer nga rruga e një takimi ku do të hidhej një hap tjetër për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë nën kujdesin e presidentit të kohës dhe të sotëm njëkohësisht të Shteteve të Bashkuara, presidentin Trump, pasi qartësisht Forcat tjera nuk e dëshironin. që të ndodhte ajo gjë dhe qysh nga ai moment presidenti i Kosovës është marrë peng. Tani mund të jetë sekret shtetëror këtu në Kosovë, por nuk është sekret shtetëror për mua që edhe presidentja e Kosovës është kërcënuar. Dhe këtë gjë nuk e dini sepse nuk është thënë asnjëherë, por po e them sot. Është kërcënuar sepse nuk ka lejuar që prokurorët të dhunonin zyrën e institucionit të presidentit të Kosovës, se me demek do kërkonin edhe aty provat e krimeve kundër njerëzimit. Gjë që natyrisht do ta vendoste Kosovën në sytë e botës si një shtet ku deri në zyrën e presidentit gjenden prova për krime kundër njerëzimit. Dhe kërcënimi i presidentes ka zgjatur 2 vjet. Por, për nderin e saj dhe për nderin e Kosovës, ajo e ka ndaluar një gjë të tillë. Tani, sot jemi këtu, mund të themi fjalë sa të duam mes veti, mund të.